Urata e të drejtit të përndjekur. Në dorën tënde, o Zot, hyj im, më shpëto prej të gjithë sulmeve të mi e më liro, që të mos më rrëmbejnë shpirtin, por si luani që shkëlqyen kur s'ka kush të shpëtoj. Por o Zot, hyj im, nëse veprova kështu, nëse gjendet për drejtësi në duart e mia, nëse ja ktheva me të keqen bamirësit tim, nëse kurseva salvosin e pa drejt, me ndjek armiku e me pushoh jetën time për leje shqelmoft nderin tim pluhur e me ngrihu o Zot në filgrimin tënd, ngrihu kundër tërbimit të armiqve të mi, ngrihu hyj im në gjyqin të që caktove, le të më rrethojnë kuvendi i popujve, por ti prej së larti sillu kundër ti, Zoti vendos mbi çështjen e popujve, më gjyko o Zot sipas drejtësisë sime dhe sipas pafajësisë sime. Le të zhbihen fjalë fajësia e mëkateve, lart ngrihen të drejtë, hyj i drejtë të shqyrton zemrat e veshkat. Mbrojtja ime është e hyjit që i shpëton zemër drejt. Hyj është gjykatës i drejtë, i fortë e që zemërohet çdo ditë. Vallë, as do ta mpreh përsëri shpatën e vet, s'do ta ngreh harkun e s'do ta mbaj gati i merri armët vdekpëruse, shigjetat e veta flak i skuqi. Ja bak që i lindi pa drejtësin, nxjiz shpirt likshtin e lindi tradhtin, hapi gropat e thelloi, ai vet bie në grop që çel. Shpirt ligstia e tij do të bjerë mbi kryet e tij, dhuna e tij do të bie në majët e kokës së tij. E unë do ta lavdroj Zotin sepse është i drejtë, lavde do të këndoj emrit të lartit Zot.